Kjo është kafja më e vjetër në Gothenburg, edhe pronari është shqiptar, nga Struga. Gjini këtë gëllagjën qendrë kërësore të Gothenburgut. Edhe shumë të që ka këtu. Mjegull, mjegull. Fog, fog. Icy, icy, snow, snow. Bora, bora. Jeta në Suedi. Që nga një javë ka majt minus 10, minus 12 Celsius. Shkaj me mashtë të tren për në qytet pas edhe 2-3 minuta më nisë. Bo pa rrumë kësë kom përbërë këtu. Po shkoj me gjerumë më vizitu prapë për shqiptarën e Strugës, Musa, që takova dje, që është pronari i kafës më të vjetën këtë mbërgë. E mërë të shumë mirë. E ishte shumë i mirë, mi sjallë shumë me mikë përtës, që që sërë vendosa me shumë me bërë një video më gjërë. E kem lënë takimin ora 10, është 10:03 minuta. E një 3 minuta me ecë, i bjen një 6 minuta, unë vonë. Nuk pëlqen. Ftof më ta hapë ta. Ftyrën. Më ta pre. Këtu më sotë e zesja o një, kështë më sotë. Ja, frona është ajo që aty. Po është asaj. Mrabë është të kjeroj. Që ja, kjo është këtu. Aty lumi për qendrë dhe kërësor. Okej, tash tu jenë dy furra. Që i pjek përgatitur e mbëlsira. Po? Këto jenë gatshme, apo? Po, gatshme. Shfaloj bugëm këtu. Jo. A, këto, semlat, semlat, që i thëmë si dërdaleca. Qa është tu? Tu e kemi këtë që i buka, që i brumi që i bjen a rrinë. Po? Tu është një furë e dru e gurit. E gurit? Ja, është stenë unë që e të ishtë prej gurit ka një to. A, furë e gurit, që është i pjekin, e? Po. Këmë dhëmë këto e në vjetra, a? Po. Të gjitha e në vjetra. Jo, jo. Ja, po në sistemin e vjetra, dhe prej gruri, prej guri e shumë që punojnë. Oke. Kjo tu i pjekim krejt bukneve, krejt sende, tu kiqen, di? Edhe kjo shoku, përshëndej, puna mbarë, puna mbarë. Oke. Tu që i përzijen, po. Përgatitjet, po. Si janë së më në qësë të heret. Aha. Këta e nëta që i përgjimë. Tu e kemi një që përgatitën dhe shtimë dhe këto kreta me edhe që i... A, frigoriferi që i mbanë, për shumë i pjekë. Po. U, po frigoriferi ftoftë, walk-in freezer. Këto jënë tre konditor, që punem vetëm me figura dhe i bëjmë kasen dhe tota gjëra. Se përfundime gjëra, po? Këto jënë kjo që i bëjmë të stoftë pagjes, jo frigur për, po është dhe i gjëve. Ok. Kjo frigurifer, a i friz, që të vashëm më thonë.
Hello. Hi. Tu e kemi dy kaka në kanë. Okej. Si me përgatishin të mërë gosa gjoja kjo. E këta vetëm konditori i punë. Personale, personal, eh? Gratis. Emri Alan, që është pak? Alan Sturms. Alan Sturms. Alan Sturms. A ka kuptim të shka? Jo. Një emër, i njoftur një, kanë qenë politikës ato, kanë qenë në socialdemokrat. Aha. Edhe e ka pasë në e prej 1901, e ka pasë këtë në gjëtesën. Okej. Okay. Ashtë e kanë shirë në gjëtesën, në ne paguim këtu një qira, e në paguim... Tu i me qira të më panë, a? Po, 11.000 euro në mujë. 11.000 euro në mujë? Po? Po. Se shesin ata, dinë ata, jo. E kështë bletë me shita? Po, isha mundu. Këto e në shqipë përshime tipike suedeze, a? Po. Këto jënë që shkojnë të me këtore me vez, vekant, të e vegane, që ka është? Vegane, po. Po, të e pas kënë me laks, a? Po, me përzira, me këshu, me salmon, a? Jo, po edhe me salmon, po. Po. Edhe, po, kakalese deti, e. Kakalese deti, e. Edhe të e mëllësira. A dente, ju. Kurtina, kjo është një torte e këtine, e kësaj firmes tonë. Kjo një torte, më duke që ma dha një copë dje. Po, është njëjtë me rrush që kje. Me arra. Me arra mbrana, po. Me pasionin. Po. Ose, i dhe me provumë një sensu e tjesë, ka vini këta. Okej, okay, e bojmë atë. Kështë zëtëria që kam bërë një. Kjo santë me këtë farë. Po shimë me kakaleca. Bravo, në rrëj. Takja. Këtë kemi të. Jo, adi, jo, jo. Falem dhe që në dhe pak drata në nëstime dhe mua. Fillimisht emrin për nga je e tjera tjera. Unë jam Musa Hani, vi prej Veleshtet, Strugës. Veleshtës? Aha. Strugë. Në fshat atë Strugës. Po? Kam ardhë këtu që 42 vjetë. Si e ardhës? E marrë një bukpjekës, e martu me suedezit. E martu me suedezit, bukpjekës. Po. Po. Edhe që kjo jetë akrejtë, kam punur gjithë jetën me bukpjekës, si bukpjekës. A ki pas furën tonë dhe për para këtu? Po, po, ki pas. Leva, ishte që i qoshim në përdugojnë, a shumë, dhe kishim me kamionë, a sen. Mirë po pas taj u lo dhe me thash, ma mirë me ma një vend mirë, e me shqit ka i tjerë. Aha. Dhe ta është kemi vetëm kotë, edhe një tjetër që vetëm shesim atje. Në atë hoteli, diku është ajo hoteli i mua dhe ty s'ka ndikë. Po? Në sasaj kemi një të njajtën, dhe është njajtën, e njajtë si kjo. E shqit një vetëm në mërë me vetë, jo më ullë? Po edhe me ullë, 40 vende ka atje. Okej, okay. Si ka emin? Alstrom, si ke... E njejta? Okej, okej, ta është kushe manajgjën këto, ty bashkë me djali? Djali, vetë djali e manajgjën të. Unë e jëmë pensionar tash, unë vetëm i ndihmoj pak. Ah, okej. A ki ndërme më këthy në Struga, diçka? Po, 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 këthej më në Struga, unë jetoj në Spanjë kemi një shpi, në Struga kemi një shpi. Edhe në këtu në deta, edhe atër nga Norvegjia, po qkosh, kemi një shpi edhe atje. Edhe shkëm në përpushimi. Qa me bërë, këtë di, këtë vërë, këtë jeshë pensionar. Po, po, këtë mundësh, këtë mundësh. Kjo kafe është vjetër, më për një që vitë? E një që një njësh. Wow. 1901. Edhe, jemi generacioni tretë, jemi ne. Gjënërata tretë, po. Prëna për të partë, dikush tjetër, tani jo. Kjo është e vetë mja kapë në vetë borgën, së vëzit që i prodhon që do gjo vetë. Në e vadaj bëjmë me dorë tre sende. Edhe bukën, edhe ta sende të. Neve nuk gjenë shtu edhe azare që duajnë, edhe bajkov që duhet, edhe vetë me një. Kështu, ne bëjmë vetë prejmë torta, me bukë në kretë sende dhe. Edhe shumë e njofë, shumë e njofë. Kërë vini
njerëz suedez që janë që kanë mundësi me vjenë çdo ditë afër këndaj. Edhe mirë, shkonë. Shqiptarë ta vinë hiç? Jo. Kam vështë vjenë shqiptarë me pagu më një kafe një ashtu 15 euro. Shtrejt, ha? Shtrejt i duke. Suksesin që ka arritë si shqiptarë, qëfar mesaj që ki për shqiptarë që dojnë me imigru jashtë? Me imigru jashtë, asë në, me ndetë shpi. Me nejtë atje, ha? A kemë me pas sukses. Po ti, për shumë, ti kemë ki pas sukses të të, se s'ke nejtë atje? Po, neve, në kërështë e Jugoslavinis, ne jepshim punë. Ne në logaritë që si në Maqedoninë, në logaritë që si klasë 3, si juve. Në Shqipë, në Kosovë, dhe gjithë Shqiptarët logaritë ishën një magjup që mos me folë për njërës tjerët, po një magjup kishtë ma për parësi se ne. Kishtë Shqiptarë në stru që lemroshin një në Turqë vetë me gjithë punë. E neve që jemi, dhe më thonë, Shqiptarët, asë në shqishin punë. Edhe, unë nuk e dija e dinë strugën t'i kërë. Strugë është në damë, Toskë dhe Gekë. Ne jemi Gjibronë, në 4-5, kjo pjesa prej drinit e poshtë nga Gjibra, në kretë Gekë. Ta pjesa tjetër malit, për shpikun qatë kronës për kështjena ndej, dhe në kretë Toskë. Ti e Gekë? Ne jemi Gekë. Neve dhe Toskët nga i pëshin nusër, të një ishim fështirë neve. A po, a, i të verirët. Se i të Gekë. Gjibronë, neve në prejadë për Gjibronës. Në e pëshinu se në edhe të atosë. Se në atyuj matë rëzikës, matë... Matë tashë për matë ekanë, kuptoj. Që ashtu edhe unë jemë, na imi në Kosovë një matë tashë për të jugu djenë matë butin. Ase tosë këpo e vërtetë, vërtetë është. Matë shumë. Diqë, ke shku me ndje me futë në njerën do diqka në e ushqim? Shqiptare në baklave, s'ke dash me ndryshua? Ja, s'munde shumë, s'munde me shumë. Kjo është shumë e njofë nësë të thëmë, se ka nadhëm gjishis të gjishin, vjen nona, baba, vjen fmit të tyre, vjen tëtë, edhe duen të njajtë e sistemë. Ata, kërë e renovova, unë më thanë, mos me ndryshu, ku gjo, jetë sikur në që ka qenë. Ta kërrike, ta sende, kjo në tyre, kretë dhe jetë sikur në që është, ka qenë, para në 100 vjeqë. Edhe mishterit të dojnë që mos e ndrosh. Sa ta e ndjejmë vetën si në shpi kur vinkë. Kjo ndërtesa është 400-500 vjetë e vjetë. Gati 500 vjetë e vjetër ndërtesa? Kërët e kanë... Hollandeset e kanë ndërtesa. Kjo për fundi është krejt ujë. Ujë? Po, në rrujë. E kanë bëmë gurë, drurë, prapë gurë. Se drurë i në bandë jeton ka shumë mirë. Këtë drua është për fundi kjo. Mbi gurë? Mbi gurë. Mande gurë pra. E do më thonë. Edhe ajo, e tash e kanë shpumun e ta në 5 vende. Këtu më thonë, atë që ishtë në kosha e druri që s'ka problem. E dojnë vendin e vetë ta shumë? Si, si. Ta ajo në... Neve jemi, mendim sepse e tregojmë neve për ta asim e këtë qatë e drumi ma shumë. Për ta e druri se këta... Ta vendi këtine është vend, ta i besojnë shumë, ta i ma shumë i besojnë shtetit se qdo kujtë. Unë e kam gruën Suedeze, edhe më tha njerë, tha, po të bësh diqka që është e paliqë me ta dishtë, mu më më tregojnë, po me edhe policia në pysën dhe tërgjë drejtë. Dhe më thonë, edhe mu më mjë për shtetë për shtetë, kër vjen puna. Ta s'mun me gënjë, me rajtë. Me rajtë shtetin, po. Oshtë e pa mundshme, ose në fmi, s'ka lidhja, ka fmija, grua, burra, që si e ta duhet. Besa këtina është shumë, a se beson kërkushën shumë, ma e madhe se e jona. Kënë e të rendë, po s'ka lidhja që t'ka thonë, s'ka thonë, a kërës, ja. Me rajtë shtetin. Unë s'mun me mbajtë në trupa, të resë me rajtë. Tregon të rejtë, s'ka lidhe, mund ka thonë, të më thonë, më bënë një qka që sot e ndishme, se unë me më pyjtë, unë tregoj, ka ndishme.
Shqipat e amin kjo? Shqipënamën, a? U tamën. E sheshme, zotri, po ma sheshme se baklava jo. Jo. Dhe tira, mëllësira tona e ma sheshme. Shesher pare, tatlija. Me ato s'ka. Ata e në turkut, nuk e në tonë. Faleminderit shumë për intervistën shkurt. Faleminderit, e turaj çdo të mirë. Shpresoj dushimi prapa. Inshallah shifën i vish prapa të ndek. Faleminderit, zotri. Strugjezi. Çdo të mirë. Atash kjo është ajo, si pa tem kjo shim? Rekmaka. Reker, ju thëmë kakadeca dhe ta. Shë shumë, buka, sosin sekret, lakër, vezime, kakaleca, të në veqë i hapur i ftëpët. Na si mësu me kësi ushime. Të hangër të mështu apetiti. Këtu përfëndon ai vlogu jemi shkurt për këtë kafin ma të vjetër në gotën për të Suedis. Imagina kur të zjedhë koha, mune me ullë dhe jashta. Kështu që kur t'jeni në Gothenburg, definitivisht ja vlen me shiju ushqime autentike suedeze. Natyrisht pronari shqiptar. Deri herën tjetër, tararam!